Honore de Balzac, lëkura prej shagreni. Qëllimi i dy fishti Balzacut nda aristokracisë si viktim dhe në të një të nko si një dukuri jo ideale, duket mja fqartë në romanin filozofik lëkura prej shagreni, e vitit 1831. e 831. Shkrimtari filloi ta shkruante këtë roman fill pas revolucionit të Korrikut, kur kontradiktat në vedijen e ti u shfaqen me njëm prejtësi të veçantë. Si roman filozofik, në shumë vënde, a i ka elemente fantastike, karakteristike për romanet iluminis të këti tipi në shekullin e 18. Në këtë roman, Balzaku për herë të parë do të prek një problem që haset shpesh në krimtarin e ti, por jo vetëm të ti. Protagonisti, Rafael Dëvalenteni, një djalë talentuar përbiqet me të gjitha forcat për të çarë përpara në jetë. Por më kot, i dekurajuar ai vendos të vrasë veten. Shpëton për mrekulli. Një antikuar i jep një lëkur për shagrenin. Pra është një lëkur e mirë që përdoret për, mobilit, për kputs, të veshur mobiljet, për këpuc e të tjerë. E cila kishte vetin magjike që ti përmbushte çdo dëshirë zotëruese të saj por për çdo dëshirë të plotësuar, jeta e tij do të shkurtohej. Ashtu siç do të kurrej derisa të zhdukej fare vet lëkura prej shagrem. Pas një jete të ethshme, pas përpjekjes të pasuksesshme për të shuar çdo dëshirë, Rafaeli përfundon në atë gremin për të cilën e paralajmëronte dhe drejt së cilës e joshte lëkura e magjepsur. Në fillim Rafaeli është treguar si një iri që qëndron larg shoqërisë së kohës, si nga origjina fisnike, ashtu dhe nga gjendja e vet prej studentit të varfër. Në vetminë vet, ai shkruan një traktat mbi teorinë e vullnetit. Për Rafaelin vullneti i përqendruar e i drejtuar tek njerëzit e tjerë, duhet të përdoret jo për të arritur qëllimet vetjake, por për fitoren e njeriu mbi natyrën, për ndryshimin e botës në të mirë të njeriu. Njëriu njeriu që do të zotronte këtë forcë të madhe do të kishte mundësi që si pas vullnetit të vetë të ndryshon të gjithë shka në përputhje me dhe tyra të shoqëris. A i ndjen vetën si një pjesë të saj. Këto bindje të Rafaelit, gjenë bështetje të këda shura e ti, Polina, e cila jeton me punën e vetë, ndihmon të ëmën dhe kujdeset për Rafaelin. Modeste dhe e heshtur, ajo gjithmon punon për të shpëtuar familjen e vetë nga varfëria që i troket në derë natyrshmëria dhe thjeshtësia e saj ia ja freskojnë shpirtin Rafaelit, i cili pran Polinës dhe nënës së saj pajtohet me vetveten. Duke rifituar forca për të vazhduar punën e vështirë intelektuale. Ky bot kuptimi i Rafaelit bështetet dhe forcohet nga gjendja e tij për studentit të varfër. Në fillim të romanit Balzaku flet në mënyrë të hollësishme për gjendjen e vështirë materiale të Rafaelit. Rafaeli harxhon 3 su në ditë për buk, 2 su për qumësht, 3 për sallam, 3 për qira në dhomës dhe 3 për vaj kandili. Kapelen e tij të vjetëruar e rre shiu dhe dëbora. Shpesh herë nuk ka asnjë grosh në xhep. Shpesh tër ditën nuk vaz gjë në gojë. Vazhdimisht e ndjen afërsinë vetë me të varfrit. Ata i mundon ndërgjegja për disa fjalë që i kishte thënë një hamalli dhe të shqiptuarat me një ton si të ashpër, dhe i mundon fakti se këto fjalë dolën nga goja e tij. E vullai të këtij njeriu prej meje që i njeh nevojat e tij. Në këtë kohë ai arrin lulëzimin e plot shpirtëror. Më vonë, në ndikimin e konteshës Fedora, Rafaeli i zgjohen mendime të këqija. Në shpirtin e tij mbin fara e ambicjes, dhe ai nuk është në gjendje të jetojë më pa vogëlsit e mallkuara të pasurisë të një heqëdor nga puna e vetë shkëndësore, filon të ndëroj për tualetet të shkëllqyre, pandofla për atlasi, qilima, karoca, apartamente personale, filon të mendoj se virtyti nuk e cënë më në këmpë, se dhoma e varfër, robat e grisura, kapela bojhiri dhe borgjët, janë jo mungesa, por vese, rënja morale Rafaelit përfundon në takimin e ti me antikuarin, që më shiron, në roman bazën egoistike të jetës. Antikuari je për Rafaelin lëkure në shagrenit, që e ndihmon të kënajsh të gjitha dëshira dhe ndrat e veta. Por, voluntarizmi i Rafaelit tani nuk ka zgjët për bashkët me atë vullnet për të cilin a i kishtë shkruar traktatin e vetë. Duke egzistuar vetëm për vetë vetën, a i filon të vegjetoj, bëjt i gjashë me një automatës, a i bëhet kërmil atyre shkëmbive, që do të arruajnë dhe për disa dit, guackën e vetë, duke e bërë të pandjeshëm afrimin e vdekis. Më posh Balzaku shkruan, në zemër i hyri një mendim thëllësisht egoistik dhe gëltiti gjithësin. Për të gjithësia nuk eksiston të më, tër gjithësia u përgjëndrua të ka i. Kjo e qojë Rafaelin në vetë azjësim. Tani më a i nuk mund të përdorë për shtetin e vetë, për të mirën e njerëzve, për të cilën nëndëronte me aqë pasion dikur. Për më tepër, kuptimi i knajsis për të u bëjo vetëm egoist, për dhe i ullët. Rafaeli tani e kërkon atë jo në shkenz dhe në dashuri, për kryesisht në ndjesit dhe në epshet. Në fund, heroit tani më i sëmur për vdekje, shikon për rethti po atë egoizm që e ka infektuar dhe atë vetë. I largohen e dëbojnë nga shoqëria sepse pamja e vuajtjeve të ti është e pak këndshme dhe rëndë. Të gjithi shohit me mos përfili e vuajtjeve të ti, sepse bota, besnike e ligjeve të egoizmit, është do lëshuar në ashpërsi kundër fatkeqve. Te lëkura e shagrenit, nëzirë kryet mendimi autorit se njëri ju nuk duhet të ke dëshirat forta, sepse ato, e qojnë drejt humbjes, si që ndodhë me Rafaelin por gjatë gjithë romanit, del hapur se nuk është e mundur të më njënohet që fardo dëshire, të qëndrohet, të qëndrohet jashtë jetës, dhe se inaktiviteti së gjithë tjetër vetë se një vdekje për së si gjalli. Pra, nuk është e mundur të shkohet në rrugën që rekomandon antikuari. Lëkura prej shagreni, përsa i përket originalitetit të metodës së vetë artistike, qëndronë më vete mi diskrimeve të balzakut, të cilat janë të shkruara pas vitit 1830. Së bashku, me veprat të tilla si Eliksiri i jetës së si gjallë dhe Melmothi i falur, në to shkrimtari i kalon tendencat e përshkrimit objektivist të jetesës dhe të zakoneve që shfaqen në novelat Shtëpia e Macës që luan me top dhe Balloja në rrethinat. Për këtë qëllim, autori fut në veprat e veta motive fantastike, siç është jeta e Rafaelit pas zotrimit të lëkurës së shagrenit, kur ajo filon të marë tipare pralore.